Këta është punë e karkalicit, se kemi me hektar të mbjell jonxhe dhe prodhime drithëra të tjera dhe asgjë nuk kemi për të futur brenda. Po mundohemi tani ta mbrojmë nëpër kofshat që kemi, jo domatin, jo piperkën, fruta perimet që kemi tëra për të dalë tërë dimri dhe barin bashkë. Ku do vem neve? Me një pension që kemi ne të vogël, të marrim zajre për blegtorin, të marrim ushqime për veten tonë, apo për fëmijët. Nuk e dim se s'tja bëjmë. E thirrëm bashkinë, erdhi, ju bëri ilaç. Se çfarë ilaçi ishte, o vëlla? A për të shumuar, a për të paksuar? Nuk e kuptoj, se po t'ish për të paksuar, nuk të i shumuar ajo të beshën në të bërën. Po t'i vesh parcela vetë, që në fund të fshatit dhe deri në krye që bashkohemi me mësarin, absolutisht asgjë s'ka, vetëm dushku ka mbetur. Edhe dushku do t'i vej nga vash nga vash. E para e punës kjo, kryesorja, që ne kemi zajren e dimrit dhe të beharit, si për vetë si për blegtorin, që s'kemi gjë.